Forcat detare të Shqipërisë do të ketë në flotën e tyre anijen luftarake më të madhe që kanë pasur ndonjëherë. Anija Libra do të niset nga brigjet italiane në datën 8 prill për të dorëzuar autoriteteve shqiptare këtu në portin e Durrësit. Libra, që i bashkohet kështu flotës tonë, do të mbajë një emër shumë domethënës shqiptar. Nuk është hera e parë që një anije e tillë Libra e marinës italiane vjen në brigjet shqiptare, për të tjera arsye. Por këtë herë me të dorëzuar, ajo do të nisë zbatimin e misionit të forcës detare, që kanë për qëllim mbrojtjen e sovranitetit në ujërat territorial të Republikës së Shqipërisë. Shërben për kryerjen e detyra të ndryshme patrullimi, detyra të monitorimit të hapësirës detare, detyra të sigurisë detare, përnjohjes së situatës detare, operacionet kërkim shpëtimit, edhe gjithashtu ka dhe kapacitete për agim ndaj ndotjeve detare. Libra është një anije patrulluese luftarake. Ekuipazhi i saj do të jetë i gjithë shqiptar. Për këtë kemi filluar edhe përgatitje, trajnimet. Aktualisht, efektivi ose ekuipazhi italian është 64 persona. Mund të imbarkohen edhe persona të tjerë në zbatim të detyrave të ndryshme, siç mund të jenë polumbar, ekuipazhi i helikopterit, po ashtu edhe grup i bordimit, që janë nga marinsat ose forcat speciale. Edhe ne në strukturën tonë kemi grup bordingu, që është një strukturë në varësi të distrikteve detare. Aktualisht forcat detare e Shqipërisë ka 18 anije luftarake, ndërsa me marrjen në dorëzim të luftanijes italiane shkon në 19. Anijet më të rëndësishme të rojës bregdetare janë ato të klasit Iliria, të cilat përfaqësojnë Shqipërinë në misionet e NATO-s. 4 anije të klasit Iliria janë të ndara ndërmjet 2 distrikteve detar. Distrikti detar i Veriut ka anijen e parë të klasit Iliria, që mban emrin Iliria, dhe anijen e tretë, që është anija Lisus. Ndërsa distrikti detar Jugor ka 2 anije të tjera të klasit Iliria, është Oriku dhe Butrinti. Aktualisht ne kemi një nga këto anije në mision, është anija Butrinti, e cila ndodhet në Egjeqë nga janari dhe do vazhdoj deri në Korik. Kapiteni i rangut të dytë Edison Hoxha thotë se me marrjen e anijes italiane, forcat detare përforcon flotën e saj. Anija Libra ka kapacitete disa herë më të mëdha se anijet aktuale të rojës bregdetare. Kanë një kohë qëndrimi në det më të kufizuar se sa Libra. Po ashtu kanë dhe ekuipazhe më të vegjël. Kryejnë disa misione, ndërsa kjo anije me kapacitetet që ka mund të kryejë edhe detyra më të larmishme. Për shembull, kjo është anije që përveç armatimit ka një top 76 mm, ka po ashtu 2 topa 25 mm, por ka edhe një pistë për helikopter dhe një hangar brenda të cilit mund të mbahet helikopteri dhe të kryen edhe ato shërbimet e nevojshme në bord. Edison Hoxha është për 24 vitesh pjesë e forcës detare të Shqipërisë. Një pjesë të jetës së tij e ka kaluar në det, duke shërbyer për një kohë të gjatë me anijen Iliria. Mes shumë misioneve, kapiteni i rangut të dytë kujton edhe më të vështirin. Besoj ka qenë misionin në Egje, unë kam qenë pjesë e kontingjentit të parë. Ishte një eksperiencë e re, po ashtu edhe kushtet e motit ishin shumë të vështira pasi ishte në periudhën e dimrit. Por çdo gjë e vështirë ka edhe atë bukurinë e vet. Në historikun e forcës detare nuk është hera e parë që Shqipëria merr nga Italia mjete lundruese luftarake. Në vitin 1925, Parlamenti shqiptar miratoi buxhetin për blerjen e 2 anijeve në Itali. Ato erdhën në Durrës më 25 dhjetor të vitit 1925 dhe morën emrat Shqipnia dhe Skanderbeg. Kjo datë shënon krijimin e forcave detare shqiptare. Ndërsa kjo forcë ka kaluar në faza të ndryshme, së fundmi me rritjen e buxhetit për mbrojtjen, por të ka një plan zhvillimi afatgjatë. Flota pritet të pajiset me të tjera anije të reja luftarake, me kapacitete më të fuqishme që përfshin sistemet e mbrojtjes kundër ajrore apo mbrojtjes ndaj minave detare.